Përshëndetje, përshëndetje miqtë e miq të shenjës së Akrepit. Mirë se erdhët në parashikimin tuaj të dashurisë për muajt e pranverës. Sot do të flasim për muajin mars, muajin prill, muajin maj dhe do të fokusohemi tek energjia e beqarëve dhe personave të cilët janë në lidhje ose në martesë. Le të fillojmë pa humbur kohë me javën e parë të marsit. I shikoj veçanërisht beqarët gjatë kësaj jave me një dëshirë për të njohur me persona të rinj, për të dalë, për të takuar dhe shikoj që do njihni një person që është shumë interesant, njëri që ka shumë sens humori, natyrë gazmore, dhe do ndjeni shumë entuziast nga ky person. Pra do t'ju tërheqi më një herë vëmendjen, do është ai personi që mban tavolinën me humor, le të themi, që ka shumë shoqëri, që duket natyrë shumë e sinqert, shumë i drejt për drejt, dhe mi njëherë shikoj një sens magnetizmi, një sens tërheqje nga ky individ. Kurse personat e cilët janë në lidhje, veçanërisht ata që janë në lidhje të gjatë ose në martesë, ju shikoj që keni një dëshirë për të dalë, një dëshirë për të eksploruar, sikur jeni në një fazë monotonie të lidhjes, ku doni të bëni diçka ndryshe, doni të merrni një iniciativë, doni të dilni pak nga ajo rutina, nga ajo monotonia dhe thoni vetëm të dalim, s'ka rëndësi se ku, vetëm të bëjmë diçka, një udhtim, të eksperimentojmë, të shkojmë diku edhe të largohemi nga përditshmëria. Këtë shikoj shumë si energji për ata që janë në lidhje. Ndërkohë në javën e dytë, në javën e dytë do dëgjoni një theshe them ose diçka në lidhje me personin që ju entuziasmoi shumë në javën e parë, cila do t'ju mërzis, ndoshta dikush do t'ju thotë që ki kujdes me këtë person sepse bën të njëjtat veprime me të gjithë, me femrat të tjera ose me meshkujt të tjerë, pra do merrni një lajm që vërtet do t'ju aheqat gëzimin e madh, entuziazmin e madh që kishit në javën e parë, që mund t'i keni thënë edhe një mikes ose miku tuaj që shikoj se kam takuar këtë person, ishte shumë interesant, këtë janë deri tani, kur dëgjoni këto fjalë në javën e dytë, thoni mos, ja doli dhe një person tjetër që nuk ja vlen, edhe përsëri shikoj një sens zhgënjimi. Megjithatë, jepni një mundësi, le të themi, mos u nisni thjesht çfarë dëgjoni nga theshethemet, sigurohuni që theshethemet janë të vërteta, të kenë bazë, jo të niseni direkt me këto fjalë. Personat pastaj që janë të martuar, që janë në lidhje, ju shikoj për disa mund të jetë e njëjta gjë që edhe ju dëgjoni disa fjalë që nuk i pëlqeni për partnerin ose për partneren, por shoh që duhet fokusoheni pak më tepër edhe tek intimiteti në çift, te raporti që keni, sepse shpesh ju shikoj që debatoni, keni konflikte, nuk keni më atë pasionin e njëjtë mes njëri tjetrit dhe vazhdon ajo pjesa e monotonisë transferohet pastaj edhe në intimitet ku jeni pak të largët, pak të distancuar ju shikoj. Ndërkohë në javën e 3 të marsit me 6-ën e kupave, shikoj veçanërisht beqarët, shoh që keni shumë nga ju, keni mbetur pak tek e shkuara, pra në raport me një person, një lidhje që keni pasur nga e shkuara, një ish ose një ishe që vazhdon, çdo person që njihni e krahasoni me këtë ishin, e shikoni akoma me atë syrin që kishte këto karakteristika, sikur t'i ketë edhe ky person, por duhet të kuptoni akrepa që në qoftë se personi do të kishte qenë aq ideal, ndoshta do të ishit akoma bashkë, pra disa e shikoj që e kanë pak të e zmadhoni brenda kokës tuaj ato potencialin, ose shikoni, mbani mend vetëm gjërat e mira, vetëm pozitivet nga ky person, jo negativet. Dhe për sa kohë që fokusoheni duke krahasuar çdo njeri me të njëjtin standard ose mundoheni të gjeni karakteristikat e këtij ish personi, ish të dashur ose të dashur, tek një person i ri që njihni, gjithmonë ju ngelet kjo ndjenja e zbrastisë shpirtërore. Prandaj, ajo çfarë do t'u rekomandoja, ose përpiquni të keni një kontakt, nëse keni mundësi të kontaktoni përsëri këtë person, meqë ju ka mbetur pikë, le të themi, që të shikoni a keni mundësi të riktheni lidhjen, ose të vendosni një mbyllje përfundimtare në mënyrë që të keni mundësi të hapni vetes një kapitull të ri nga ky moment. Kurse pjesa e të dashuruarve, pjesa e personave të cilët janë në lidhje, ndoshta janë dhe të martuar, ju shikoj që keni stabilitet nga kjo lidhje, keni siguri, disa keni dhe fëmijë bashkë dhe i shikoj që
pavarësisht nga ana emocionale, nuk ndjeni më të përmbushur, nuk e ndjeni më atë lumturinë që mund keni pasur në fillim, nuk ndjeni mirë me njëri tjetrin, keni një lloj distancimi, një lloj shkputje. Megjithatë, kjo siguri që keni me njëri tjetrin, fëmijët, gjërat e përbashkëta, vitet që keni investuar në këtë lidhje, ju bën që të vazhdoni ta mbani lidhjen pavarësisht faktit se nuk ndjeni më atë dashurinë, atë pasionin, atë përfshirjen e fillimit ose nuk merrni më atë ngrohtësinë nga ana emocionale sa që keni marrë në fillim. Në javën tani duhet të ndalem pak tek java e 4 të Marsit, sepse me pesën e shkopimve shikoj disa gjëra për personat që janë në lidhje veçanërisht. Të shikoj në dy aspekte, shikoj për disa shoh që janë në një marrëdhënie të dhunshme, në një marrëdhënie e cila mund keni frikë të flisni, keni frikë, shikoj për disa, pra është specifik si mesazh, por disa persona që janë në lidhje të qenjes akrepit, të shikoj që jeni në një raport që mund tjetë pak agresiv, pak i dhunshëm, dhe nuk keni guximin që të flisni, nuk keni guximin që ta mbroni veten, ju duket vetja sikur nuk keni përkraje, sikur nuk dini, nuk tregoni dot të vërtetën e raportit, sepse personi mund t'ju kërcënojë ose do tregohet edhe më i dhunshëm ndaj jush. Nëse ky mesazh është për ju miq, merrni masat e nevojshme që të kërkoni ndihmë nga familja, kërkoni ndihmë nga shoqëria, nga njerëzit me të cilët punoni, pra përpiquni të dilni nga kjo situatë. Më duket sikur keni ulur kokën edhe nuk mbroheni dot, nuk dilni dot nga kjo marrëdhënie abuzuese. Kurse për disa persona të tjerë, shikoj që do të hapni rrugë, do të bëni, do të vendosni paqen në një farë mënyre, do të pranoni ato raportet me njëri tjetrin, do thoni dakord, do bëni një kompromis, ti e mendon kështu, unë e mendoj ashtu dhe do i ndaloni debatet që mund keni pasur edhe në muajt e mëparshëm. Ndërkohë, për beqarët pastaj nga ky fillimi që njohët këtë personin, fillim të muaj deri në fund do ngeleni vetëm në një situatë, pra nuk do keni më asnjë lloj kandidati ose pëlqimi, do thoni edhe ato pëlqime që kisha sigur larguan, fillova të flas me këta persona edhe ikën, edhe ngeleni përsëri vetëm. Dhe kjo vjen thashë edhe shumë nga kërkesat që keni dhe çdo gjë e shihni në raport me këtë ish të dashur ose të dashur që e keni pasur kaq shumë për zemër. Ndërkohë, le të kalojmë tek energjia e javës së parë të prillit me letrën e perandoreshës. Beqarët, ju shikoj që ju mungon pak vetvlerësimi, ju mungon pak siguria në vetvete, miq, thoni ka diçka që nuk shkon tek unë, pse nuk po gjej dot një person, pse nuk po gjej dot personin e duhur, pse nuk po bëj që dikush të dashurohet me mua, që të arrit gjeja të njeriu ideal për veten time. Pra keni, kjo ndikon shumë edhe nga mënyra se si ndiheni. Si ndiheni nga ana shpirtërore, si ndiheni nga pamja e jashtme, është koha e duhur për të bërë një ndryshim. Bëni një ndryshim në lidhje me pamjen, sidomos shikoj, mund keni abuzuar pak me ushimin, ndoshta edhe fakti i dimrit, tani afrohemi nga më shumë, nga prilli e këtë fillojmë afrohemi drejt verës, edhe është mirë që të filloni të kujdeseni edhe për këtë pjesë, ata që e ndjenjë që nuk janë gati, le të themi. Pra, ndoshta bëni palestër, merruni, mbani një regjim ushqimor ose diçka që ndryshoni pamje, ndryshoni diçka në pamjen tuaj, ngjyrën e flokëve, diçka tek veshja. Thjeshtësi për të ndjerë më të bukura femrat, veçanërisht është letra perandoreshës lidhet fort me femrat, për të ndjerë më të bukura, por edhe për meshkujt që edhe ata të ndjenë më mirë, më atraktiv, më joshës për palën tjetër. Kurse personat të cilët çiftet të cilët janë bashkë për një kohë të gjatë, për disa shikoj këtë mungesën, sidomos për femrat, shikoj që ndjeni që nuk vlerësoheni saç duhet nga partneri, nuk keni atë përfshirjen e të dyja palëve, nuk keni shumë të përfshirë me njëri tjetrin. Shumë vjen si pasojë e problemeve që mund të keni nga ana e fertilitetit, pra jeni përpjekur për një kohë të gjatë që të mbeten e shtatzan, ndoshta
për disa shikoj që këto probleme, fakti shtatzanis, ka ndikuar tani edhe në raport me çift dhe jeni pak më të ftohtë, më të distancuar me njëri tjetrin dhe duket sikur për femrat ndjejnë që diçka ju mungon, sikur nuk po ju vlerëson edhe partneri nuk po ju vlerëson ai sa duhet. Të njëjtat këshilla vlen edhe për ju përsa i përket pjesës së pamjes që të ndjeni edhe ju mirë me veten dhe gjithashtu përpiquni të bëni gjëra në çift, pra të shpenzoni më shumë kohë kualitative duke u fokusuar tek gjërat e përditshme, pra të ngronit një darkë bashk, një natë romantike bashk, qoftë edhe në shtëpi, shikoni një film bashk, të bëni një shëtitje në natyrë, buzëdhëtit, pra gjithçka që mund ju kthej kohën me njëri tjetrin dhe të shijoni ato të mirat e përditshmërisë, le të themi, të fokusoheni në këtë pjesë. Dhe kalojmë tek java e 2 të prillit, në javën e dytë me letrën e mbretëreshës së shkopimeve të kthyer përmbys, shikoj veçanërisht për çiftet, shikoj që ata që kanë të bëjnë me një femër që mund të jetë një femër më e madhe në moshë, që është pjesë e familjes tuaj, që mund të ketë ashendenten ose shenjën kryesore, shenjën e diellit në dash, në luan ose në shigjetar, shikoj që kjo femër ka një ndikim goxha negativ në raportin tuaj. Është njëri shumë grindaves, njëri që shpërthen, njëri që gjithmonë ka diçka për të thënë, ka një mendim për të dhënë, ka një opinion sajnë, sikur i hedh zjarë benzinës, i themi ne, sa herë që ky person vjen në familjen tuaj ose për vizit gjithkohës ndjeni të acaruar, ndjeni sikur grindeni, sikur nuk keni qetësi në familje, në shtëpi, prandaj gjëja më e mirë do të ishte ta shmangnit këtë si person, sepse gjasat është një njeri që ka pasur një jetë vështirë vetë, dhe tashmë nuk do edhe të shikoj dikë tjetër të lumtur dhe nuk e vlerëson pjesën e dashurisë, pjesën e romancës. Është njëri që për vete nuk ka, i mungon vetë ajo dashuria e romanca dhe nuk e do ta shohë edhe tek dikush tjetër, prandaj ka dhe këtë inatin brenda vetes, le të themi. Për pjesën tjetër pastaj, për pjesën e personave që janë beqar dhe kanë në rrethin e tyre shoqëror një person me këto karakteristika, kini kujdes sepse shikoj që ky është një person që po ndikon edhe në raportet me persona që ju njihni. Pra mund të takoni dikë që mendoni si ju pëlqen si pamje, ju pëlqen si në bisedë, mund ta shikoni si opsion për të dalë në një takim dhe ky është ai personi që ju thotë, ky person nuk bën, shiko se ka këtë, ka atë, pra është një ndikim negativ tek ju dhe po ndikon që edhe ju mos keni mundësi të njiheni me persona të tjerë. Mbrapa krave mund edhe të flasi diçka për ju, por edhe ju flet keq për personin tjetër dhe kjo vjen si pasojë xhelozisë, si natit, sepse do të jetë vetë në qendër të vëmendjes, jo t'jeni ju, do të marri nga ju, si të marrit të përfitojë. Prandaj keni kujdes akrepa në lidhje me këtë person, me këtë individ. Por gjërat ndryshojnë për më mirë në javën e 3 të prillit, ku kemi një letër shumë të bukur, asin e kupave, letrën e dashurisë vërtet, dashurisë përmbushjes nga ana shpirtërore. Veçanërisht e theksuar për beqarët, kjo është një periudhë që do të njihni dikë që vërtet do të jetë dashuri me shikim të parë, do të jetë një shkëndije më e njëhershme. Do të ndjeni plot, do ndjeni që kur e shikoni, që në pamja i atraksioni fizik i menjëhershëm, por edhe flutrat që ndjeni brenda në stomak, shumë të entuziazmuar nga ky person, karakteristikat që ka janë të ngjashme shumë me karakteristikat tuaja, që në bisedën e parë do t'ju duket sikur keni një jetë që i njihni personin dhe u shikoj shumë të përfshirë. Pra, jeni thoni me mendjen tuaj që ky është personi i duhur, ky është ajo vajza e duhur e që do bëhet gruaja ime e ardhshme ose për femrat, ky është mashkulli i jetës time, ky është burri im i ardhshëm, pra e keni të qartë, ndjeni brenda vetes këtë gjë. Kurse ata që janë në lidhje, jeni të gatshëm për ta kaluar lidhjen tashmë, për ta forcuar, për ta kaluar në një stadium tjetër, dhe personat të cilët janë të martuar, veçanërisht ato që kanë kohë që përpiqen të mbeten shtatzan, do të marrin një lajm të mirë, do ta kuptojnë që deri në javën e tretë
ose për ata veçanërisht që po marrin trajtime nga ana mjekësore për të ndikuar tek shtatzania, do të kuptojnë që kanë mbetur shtatzan, ose do të merrni një përgjigje pozitive dhe gjasat janë që të lindni vajzë nëse mbeteni shtatzan ose e merrni si lajm gjatë kësaj kohe. Është një javë më vërtet shumë e bukur, ju shikoj entuziast edhe çiftet, sikur do të jepni një mundësi njëri tjetrit, do ta shikoni që ato që i kanë hedhur gjërat mbrapa krave, debatet, konfliktet, do të jepni rëndësi njëri tjetrit, do të shpenzoni kohë me njëri tjetrin dhe kjo do t'ju afrojë edhe më shumë dhe do të hap, le të themi, një mundësi të dytë në jetën tuaj, do të ndiheni mirë, do të ndiheni të fort, shpirtërisht, do ndjeni sikur tashmë edhe si partneria, po ju akthen atë për cilën ju keni nevoja të ndikimin, për kushtimin nga ana shpirtërore. Dhe në javën e 4 të prillit, ju shikoj me 4-ën e monedave, dhe kjo është një mesazh që vlen si për beqarët, ashtu edhe për personat që janë në lidhje. Ju shikoj që në këtë javë jeni shumë, doni ta mbani me pa tjetër këtë që keni, pra ata që jeni njohur me këtë person po tregojnë shumë, po mbani sekrete, nuk po i tregoni askujt, keni frikë, thoni është kaq e bukur kjo dashuri, jam kaq e përfshirë me këtë person sa që nuk dua në asnjë mënyrë as ta marrin vesh shoqëria apo personat e tjerë se mos ma prishin ose mos ndodh diçka, dhe po tregojnë shumë të rezervuar, e mbani për veten tuaj, për zemrën tuaj, nuk e ndani me askën tjetër derisa të siguroheni 100% që edhe personi do ka të njëjtin interes për ju apo do të krijojë një lidhje me ju. Sa kur jemi në fazën e asit, jemi në fillim fare të njohjes, pra në momentin që ju ndoshta dilni, keni pasur një takim edhe kaq, nuk keni akoma as të konsoliduar, as nuk e dini se si do rrjedhin gjërat. Kurse e njëjta gjë vlen edhe për çiftet pasaj, që jeni kaq mirë me raportin tuaj saqë edhe nuk e tregoni tek të tjerët se doni si ta ruani, ta mbroni ndjenjën tuaj, dhe ata që zbulojnë shtatzanin patjetër që do tregohen të rezervuar, mos të merret vesh të paktën për një kohë të caktuar, si besytni, le të themi, është deri në ato 3 muajt e parë, nuk duhet treguar, por disa mund ta vendosin ta zgjasin edhe më shumë për shkak për të mbrojtur edhe shtatzanin, ato që kanë pasur një shtatzani të vështirë më përpara ose kanë vite që tentojnë, po tregohen pak të rezervuar në këtë aspekt. Kurse në javën e parë të majit, me letrën e njeriu të varur të kthyer përmbys, shikoj miq për beqarët që duhet keni kujdes që mos përsërisni të njëjtat gjëra që bët në fillim të marsit me këta persona të cilët njohët, dhe ku menjëherë donit të përfshiheshit, u përfshit shumë në lidhje, ishit shumë entuziast, u përfshit shumë në atë njohjen e parë, ose filluat kërkonit karakteristika që mund t'i kishte pasur ishi te ky person, pra ju shikoj që keni pak tendencat akrepa për t'i marrë gjërat me shumë nxitim. Niseni me të shpejt, le të themi, për ta realizuar këtë lidhje me nxitim, për të kuptuar, ok, më pëlqen, jam, do të krijosh një lidhje me mua, pra sikur e nxisni personin tjetër, sikur e shtyni shumë për të marrë një përgjigje sa më shpejt, mund të përmendni, keni kujdes në takime, ndoshta flisni më shumë se ç'duhet për ishë raportin që keni pasur, dhe kjo do të sjellë përsëri probleme, mund të sjellë një lloj debati të vogël ose një keq kuptim, dhe këtu është sepse duhet kuptoni që duhet bëni një lloj sakrifice ose të mbyllni diçka që të fokusoheni këtu ku jeni dhe mos t'i ngusni gjërat, mos t'i shtyni më shumë se ç'duhet, mos ta shtyni personin tjetër, të lini që gjërat të rrjedhin në mënyrë graduale edhe të jeni më shumë vetvetja. Kurse personat që janë në lidhje ose që janë të martuar, shikoj edhe për ju përsëriten pak a shumë të njëjta debate që keni në çift, kjo si pasojë se nuk e shikoni këndvështrimin e personit tjetër, se cili është i fokusuar tek unë mendoj kështu, duhet i bëjmë gjërat kështu, dhe
përplaseni në raport me njëri tjetrin. Mirë është të tërhiqeni, të bëni dy hapa pas, të shikoni tërësinë e situatës, të shikoni dhe këndvështrimin e partnerit ose të partnerës tuaj, dhe më pas, kur aty kur ju kërkohet një sakrificë, ju kërkohet diçka, ndoshta ju i kërkoni partnerit një sakrificë ose ju e kërkon ju, merreni si vendim, në qoftë se është për të mirën e përbashkët, për të mirën e familjes tuaj, merreni si vendim. Në javën e 2 të majit, beqarët veçanërisht ju shikoj që jeni goxha kokë fort, ndjeni që nuk doni të jeni ju ata që janë në qendër të vëmendjes, që lakmohen nga të tjerët, që doni të jeni ju ata që thoni jo, kur të më shkruaj pari ose kur të më shkruaj e para. Pra patët një debat të vogël në fillim në javën e parë të majit dhe tani tregoheni shumë kokfort, shumë krenar dhe në asnjë mënyrë thoni unë nuk shkruaj e para, unë nuk kërkoj falje ose i pari kur të bjerë i dakord personi tjetër ose ata duhet më kërkojnë mua. Kjo kokfortësi që keni ndonjëherë mund t'ju çojë edhe që t'jeni vetëm. Prandaj përpiquni nëse keni gabuar ju. Se gjashta më thotë që mund t'jeni ju fajtor në këtë rast, po edhe keni gabime dhe prap tregoni kokfort, nuk e pranoni, prap thoni jo, duhet personi tjetër të bindet. Kjo pjesë mund t'ju shkaktoj që ta humbisni edhe këtë mundësi të bukur, edhe këtë lidhje që duket shumë premtuese, ose këtë raport, këtë njohje të re që duket vërtet premtuese. Kurse pasaj personat që janë në lidhje, edhe ju qoftë edhe brënda të njëjtës shtëpi, po do të regojnë njëri nga ju do jetë pak më kokfort, më i tërhequr, dhe do silleni si ku nuk flisni me njëri tjetrin, ose të regojni të ftohtë, të distancuar si e si që t'jepni të afrojni, të merrni përsëri vëmendjen e partnerit ose të partneres. Dhe ndonjëherë çiftet i bëjnë këto edhe për të shtuar pak atë zjarin, atë të përta bërë lidhjen pak më interesante, le të themi, nëse kanë shumë kohë bashkë me njëri tjetrin. Në javën e 3 të majit kemi letrën e gjykimit. Kjo më thotë që do të jetë një javë që do ta gjykoni njëri tjetrin me drejtësi, me ndershmëri. Personat që janë të lidhur dhe kishit këto debatet e vogla do t'i falni njëri tjetrin, do hapni një kapitull më pozitiv, më ku do thoni okay, unë kisha gabimet e mia, ti ke të tuat, le të hedhim gjërat mbrapa kravet, edhe të vazhdojmë përpara, mos i marrim kaq, mos të mërzitemi kaq shumë ose mos të fokusohemi në këtë pjesë. E njëjta gjë do ndodhë edhe për beqarët që janë në këtë lidhje, edhe ju për ju do jetë një moment që do hapni sy, do thoni okay, kam edhe unë, edhe unë zitohem, edhe unë them gjëra më shumë se ç'duhet, prandaj është mirë që të marrë dhe unë ato përgjegjësitë mia, le të themi, edhe do ta gjykoni me të drejtë personin tjetër, do t'i jepni atë hakun që i takon, do ta kuptoni që keni dhe ju një pjesë faj. Kurse në javën e fundit me treshin e shkopinve në fund të majit, shikoj një dëshirë për t'u kthyer. Personat që janë larg familjes kanë një dëshirë për t'u kthyer përsëri në atë, dhe kjo është, shikoj që në shumë çifte edhe fakti që ndoshta mund keni këtë mungesën e familjes, mungesën e personave të dashur ka ndikuar edhe në grindje mes çiftit, sepse ndjeni homesick që i thonë në anglisht, pa kur të mungon familja, kur të mungon vendi jot. Kurse për personat të tjerë, pastaj për beqarët, mund të kenë planifikuar një udhtim të vogël, një weekend ose diçka me personin e ri që një kanë njohur, dhe gjërat do anullohen, gjërat nuk do shkojnë ashtu si që keni planifikuar ju. Mund tjetë edhe diçka e vogël brënda vëndit, brënda qytetit, edhe anullohet dhe ju, kjo sikur ju mërzit paksa, ju mbetet paksa hatre, thua pse s'u bë. I doni, shikoj një dëshirë për t'i bërë gjërat shpejt, se kemi shumë këtë energjinë e shkopinjve, që keni një nxit, sidomos beqarët që thua s'po hecin ato gjëra e shpejta që doni ju me atë dëshirë që keni. Megjithatë është duket lidhje premtuese, merreni hapat me ngadalë, nëse anullohet këtë fundjavë, mund ta shtyni për diku për në qeshor ose gjatë verës, keni kohë të mjaftueshme, mbani entuziazmin edhe optimizmin për lidhjen tuaj. Pastaj ata që janë në lidhje, mirë është që
të vendosni të ktheheni ose të takoni njerëzit e dashur ose të në qoftë se s'keni mundësi të dyja palët, prak të njëri nga ju mirë është bëj një rrugë, në qoftë se e shikoni që kjo është edhe për të mirën e çiftit, pastaj ndikon të largoj stresin nga të paktën nga njëri nga ju, do ishte shumë pozitiv. Dhe le të kalojmë te mesazhet nga orakujt e ndryshëm, nga orakulli i ëngjëve të romancës. Mesazhi është reconciliation, someone from your past is returning to your life, dikush ribashkim, dikush nga e kaluara juaj po kthehet në jetën tuaj. Dhe mbani mend që në fillim fare të leximit miq ju thash që vazhdoni ta keni mendjen tek një ish, tek një person i shkuar, tek një lidhje e shkuar që doni me do që çdo person të ri që njihni, qoftë edhe që në takimin e parë gjithmonë e krahasoni me këtë person. Dhe ju thash nëse vazhdoni të ndjeni, vazhdoni ta mendoni kaq shumë këtë person, duhet të merrni hapat për të folur me të, për ta ritakuar ose për ta rikthyer lidhjen. Dhe gjasat janë shumë të mira, të paktën nga ëngjët e romancës vjen ky si mesazh që nëse flisni me këtë person, bëni një hap të parë, një iniciativë të parë, si kur një like të fotot e tyre ose nuk e di një mesazh ose diçka, gjasat janë shumë të mira për një ribashkim. Dhe ky person po kthehet nga ky person nga e shkuara kthehet përsëri në jetën tuaj. Dhe duhet ju them edhe diçka që është interesante për akrepat. Nëse e shikoni shpesh në ëndër këtë ish, e shikoni shumë shpesh në ëndër edhe në kohën kur ju përpiqeni për shembull të ecni përpara, thoni nuk e mendoj më dhe mund të keni 2-3 javë pa e menduar fare, kur tak në mënyrë të papritur ju vjen në ëndër. E shikoni disa herë në ëndër, kjo është një shenjë që personi tjetër po mendon për ju shumë gjatë ditës dhe ajo energjia, ajo frekuenca që lëshon vjen tek ju ndoshta në formën e ëndrës. Pastaj nëse ju e mendoni gjatë ditës personit dhe shikoni natën në ëndër, ajo është tjetër gjë. Pastaj është thjesht ajo dëshira juaj e shprehur nëpërmjet ëndrës. Po kur ju nuk e mendoni dhe thjesht ndodh që personi tjetër ju vjen në ëndër, është një sinjal i qartë që ka mbetur diçka, personi do të komunikojë me ju, do të flasë me ju dhe vjen në këtë formë. Prandaj do t'ju rekomandoja për ata që gjejnë veten në këtë mesazh sepse po e ndjej shumë të fortë si mesazh për ju miq. Kurse nga një mesazh tjetër është high honor, pra një nder, nder i lartë ose të ndjerit shumë krenar, të ndjerit shumë të vendosur. Jeni të fort, jeni të vendosur akrepa, keni standarde të larta për veten. Këtë shikojmë edhe me gjashtën këtu, që jeni kokfort, jeni ndjeni mirë me çfarë keni arritur në jetë dhe doni të njëjtën, keni kërkesa të larta nga personat që vijnë afër jush. Standardi është i kërkesat që keni ndaj vetes edhe ndaj personit tjetër janë shumë të larta sepse respektoni veten për çfarë doni, çfarë keni arritur. Kurse nga orakulli i zemrës mesazhi është confront. Okay, përballu. Pra përballu me të vërtetën në këtë rast, përballu me errësirën, përballu me frikën tënde dhe këtë ndjej fort si mesazh për personat që u thash në javën e 4 të marsit, për ata që ndodhen në një raport që është i dhunshëm ose në një raport që është goxha agresiv, ku ndjeni që ju kërcënohet në disa raste, uroj mos jetë rasti personave që po më dëgjojnë, por qose ndjeni që po ju kërcënohet jeta, apo ndjeni që nuk jeni mirë nga gjendja shëndetësore, nga ana psikologjike, ndjeni të dhunuar, keni një mbi ngarkesë të madhe, keni nevojë të çliroheni nga kjo situatë, mos keni frikë, përballuni me këtë situatë, kërkoni ndihmë, ju thash edhe njëherë, kërkoni ndihmë nga autoritetet, kërkoni ndihmë nga miqë, nga të afërmit, nga kë keni mundësi që t'ju përkraj që të dilni nga kjo situatë. Pra ka ardhur momenti që të tregoheni të fortë edhe të kërkoni atë çfarë ju takon për veten tuaj për të dalë nga errësira ose për të dalë nga ajo situatë vështirë në të cilën ndodheni miq. Por në çfarë keni mundësi për ta rikuperuar veten ose për ta rikthyer normalitetin në jetën tuaj. Asgjë nuk është më e rëndësishme se sa shëndeti, qoftë
mendor, psikologjik, kjo është gjëja më e rëndësishme. Dhe mesazhi i fundit nga orakulli i dashurisë, shumë i bukur kemi pëllumbin e bardhë si simbolik. Si mesazh thot, you may not always understand why certain things happen. However, there is always a higher purpose to the events in your life. Through turmoil, a blessing will soon be revealed. Wow. Pra, ju mund të mos ta kuptoni pse disa ngjarje ndodhin në jetën tuaj, megjithatë, gjithçka ka një qëllim më të madh, një qëllim më hynor. Pra, çdo ngjarje që ndodh në jetën tuaj ka një qëllim më madhor, sepse në atë rrëmuj, në atë gjurulldi, në atë turmoil ku ndodh diçka e jashtëzakonshme, një rrëmuj e jashtëzakonshme, një bekim do të vijë dhe një bekim do të shfaqet shpejt në jetën tuaj. Pra miq, do të arrini që të paktën të merrni, të jepni një drejtim shumë nga ju, nga ata personat të cilët ndodhen në një gjendje të vështirë, do arrin të dalin nga kjo situatë e vështirë. Edhe uroj që ky si mesazh ju jetë jetë një frym motivimi për ata persona që kanë nevojë ta dëgjojnë, që ta dinë që gjithçka po ndodh për një qëllim madhor, gjithçka po ndodh për një arsye dhe shumë bekime do vinë drejt jush. Okej, okay? mos u nisni vetëm në aspektin negativ, le themi. Kurse pjesa tjetër, thash bekimi më i madh që po vjen është ardhja në jetë një fëmije, një shtatzani e shumë pritur, edhe kjo njohje për beqarët që do të ndodhi në javën e 3 të prillit, që e keni me shumë për zemër një person që vërtet ju tërheq vëmendjen edhe keni një pëlqim të menjëhershëm për të, që uroj që të vazhdoj në këtë ritme, të vazhdoj në atë dashurinë me shikim të parë që keni kuptuar ose që keni ndjerë, të vazhdoj dhe të forcohet edhe më shumë. Okej, miq, këto ishin mesazhet që kisha për ju, ju falenderoj nga zemra që më ndoqët dhe bashkë të dëgjohemi në video të radhës. Mirupafshim.